Miqë do ashtur të Radio Televizionit Dugagjini, sonë të kam knatësim pra që në kuadër të rubrikës Zjarë Eftof, ta kem ish kapitenin e komtarës Shqipëris, Mërgim Mavraj. Mërgim, knatësi që e sonë të mene, mirë se jetëve. Falem dhe jetë për ftesë, mirë se apo nga të regonë si pëndi është? Apo ke emocione që jemi një studio televizive, sepse nuk ke mësuar të shumë shpesh në për studio televizive? Emocione për studio jo, por që është hera parë në Kosovë që jem dalë, dhe më thonë në për studio në për intervista. Pak e një vetën, jo në impresion, por është te për i kratësia e malla për mu. Falim diret, apo nga të regon që ka jetë u bo aktualisht, se po të shumë tashmë shumë shpesh në Kosovë, si po i kalon këto det, i keshi ju pushimet? Une po të shmallna me kohën e lirë që se kom pas gjithë këto vite gjatë karierës time. Kosovën e kom pas gjatë karierës time pak, si më thonë, e kom lënë anë, ashtë e kom kalu shumë kohë në Shqipëri po edhe në Gjermani. Tash pju kushtona shumë kësaj pjese, që më thonë, të kujdesna për familje, të kujdesna edhe për këto licenzimet e treneri që janë duke e bërë në Shqipëri. Dhe më thonë, pi shruqëroj këtë pjesën private me këtë karierës për hapat radhës. Dhe më thonë, vazhëmësi, do të kemi pra Mërgimin një trajner, do të bësh, trajner futbolin. Nuk e këmdo me në përfundimisht. Jo. Besoj që Kosova dhe Shqipëria ka nevoj për njerëz me eksperiencë, dhe më thonë që i kanë përjetu këtë loj presjoni që është pak ma e veçantë ke venet tonë. Por që do bëjë përfundimisht në varet edhe nga rëthonat për stejnë. Po, pa tjetër. Po, gjithdoherë kemi hapsirë për njerëz të cilët kanë kontribu në sport, pa dyshim. Apo nga të regonë se unë ditë pra kur komtarja Shqipërisë është kualifikuar në kampionatin evropian për njërë të parë. Sëpse ju asa ku e keni qenë pjesë e komtarës Shqipërisë. Qëfar në djenje ishte për ty, si e për jetove? Besoj është shumë fështirë mja spjegu tifozit që ka qenë atër duke për cilë. Jo vetëm atë të du ndeshjet për fundim tarë që patëm në Armëni, po gjithë këtë rukëtimin që patëm edhe ndërko ndeshjen me Serbini për shambull. është shumë fështirë mja spjegu, shumë fështirë, sepse jonë emocionet pa përshkruashme. Besoj që ka qenë për neve lutartë ma shumë që një lehtësim, të më thënë që e kemi pas presionin që e kemi bo vetës më spare, që e kemi pas andër, kemi pas dëshira, dhe kemi punu gjithë këto viteve për me arrit këtë suksese, që nuk e kemi arrit vetëm për neve, por kemi arrit për gjithë shqiptarët, edhe kemi pas të gjithë që si ka shërbi këj sukses mi bashku njerëzit, pa mërë parasysh Kosovartë, Macedonisë, apo në Gurbet, apo dhe të Shqipërisë. Kështu që për neve ka qeni lehtësim shumë i madhe dhe tëshme me kalimin e kohës për kuptojmë se qa kemi bo. Apo nga të regon pak më të i për detaj e rrëth ndeshjes që keni pasër pra pasi keni qemë në komtare në Shqipërisë, ndeshjen kunder Serbisë. Momenti më interesant që ka qenë. Tëshë aty bësaj që... Tëshë ajo ndeshje për folet ende, ajo do tjetë diçka... Po përsoj është një përjetim shumë individual, dhe më thonë gjitho lojtarë dhe gjitho tifoz e ka përjetu ndryshet, dhe shpërshem nona jame e ka përjetu ndryshet se sa një tifoz se s'ka pas lidhe me qunët. Përsoj për mu ka qenë momenti maj i dhim shumë, maj kryesor, ka qenë kur në zhveshtore qunët që në mundu mi morë në telefon familjartë. Ati është një diqka që ti si lojtar e mendon se familjar, se kujqojnë me, dhe më thonë, qëka jënë duke mëndu, jënë merakos në atë ko. Nuk ka qenë që thjesht loj i futbol, edhe ne si lojtara kemi mëndu këtë pjesë, edhe priqja në Tiranë pastaj. Në thonë, kërë kemi zbrit në aeroport në Tiranë, priqja që ka qenë, nuk harrohet. Pritja jashtë zakonshme. Jashtë zakonshme. Apo nga të regon ajë moment interesant që ka ndonë do një bisedë në zhveshtore, drisa keni qenë aty me bashkëlojtare tu? Besoj që momenti ma delikat ka qenë kur më duket kapiteni i Serbisë, a Ivanović, edhe një lojtar tjetë, nuk e di emë një akumë, nuk e di se kush ka qenë. Që ju në mundu muna qitë prapë jashtë në fushë. Ju në ardhë një zveshtore dhe kanë mundu... Po, ju kanë provoku dhe me fjallë. Jo më mra provoku, po thjeshtë na kanë fëtu më dalë në fushë me vazhdu lojenë. Në më thonë për që ja kanë pas parasysh që FIFA e këto i dënon ekipin e Serbisë dhe do bëhet edhe ju në mundu dhe aty që neve nuk kemi pranu që e kemi ditë dhe se është për favorin tonë edhe për fundim është ashtu dulë. Po, normalisht, apo nga të regon kush ka qenë bashkëlojtari jëtë maj mirë për gjatë kohës kur keni qenë pra pjesë e futbolit aktiv? Në përgjësi,
është shumë vështirë me cek një lojtar, sepse çdo lojtar ka pasur cilësinë e vet personale dhe ka shërbyer skuadrës. Por për mua personalisht kam pasur shumë simpati me një japonez, ka qenë Shinji Ono, ja ka pasur emrin, ka qenë lojtar më i parë i Japonisë që u transferu në Evropë. Më duket sot asaj ditë është më i shtreti japonez që ka qenë në Evropë. Ka qenë për synin tim, për pëlqimin tim të futbollit, për kuptimin tim të lojës, ka qenë një lojtar jashtëzakonisht i mirë. Po, te komtare e Shqipëris, me cilën nga lojtarit, keni pas raporti kështu më të mira dhe më shoqërore, kuptohet? Kanë qenë disa, kanë qenë disa. Cilën do e veçoje? Me cek, e kisha cek Valdet Ramën, mi gjenë bashën e kom shumë gjanë hala, dhe më thonë hala kemi kontakt dhe raporte shumë të mira, po dhe Lurikun kom shumë për zemër dhe kemi pas të gjithë loj idolle kemi pas, dhe kemi vazhdimisht. Dhe më dhe sidomos këta që ja ka majnë shëritin, e kanë pas përgjësin, gjithmonë në krahasim e Loriko. Loriko ka qenë, Loriko kështë që për neve që ja kemi nisë në atë kohë, Loriko ka qenë ai që kemi dashtë më shumëti, edhe që vazhdimisht kemi pas i dollë. A, vazhdojnë me pas kontakte me Lorikon edhe tashmë? Jo, aty nuk dhije që ka ndodhë, në ashtë ata prishën me mu, kështë që nuk kemi asë një problem mes nesh. Po, dhe me thonë vazhdojnë me pas kontakte mira. Po, besoj edhe suksesin që kemi pas, ajo nga bashkon gjithmonë. Pa mërë për arsysi se në ashtë kemi pas nëjë problem njëni me tjetërin, jemi të rritur tani, kemi pas një rukëtim shumë intenziv. Ta më thonë, kemi pas shumë gjona që kanë dhëdhë, nuk ka qenë vetëm Serbia, nuk ka qenë vetëm Franca, kanë qenë shumë gjona që në lidhën për gjithmonë. Po, për jetë se shpa diskutem, apo në atregonë mërgjemë se keni ndru ka që shumë pljube? Kom qeni kërkuar. Cila ka qenë arsyja? Kuando një arsyja specifike për kërkesa, jo nuk me njanohet? Përgjësi jam shumë mendje hapër, nuk e kufizoj vetën asë gjë. Ta më thonë, nuk është që thonë pë lojalitetit të rëgohet të familja. Nuk të rëgohet në fushën e sportit, përsoj, sepse gjithë ka rëbohet shumë komerciale. Përsoj që edhe quna që doshta 20 vite kanë ngellin me një skuadrë, edhe ta kanë arsye dvejeta, dhe më thonë që klubi aty ku që ndrojnë, doshta jo franë gjdo mundësi. Kurse një quni që nuk është, të më thonë, nuk është jasaj lagjes, jati qytetit. E ka ma letë mu leviz. Edhe më në gjithë mu këm qenë, jëmë adaptu shumë shpejt. Nuk e kom pas asë jere problem, disë arë më kanë dhullë që jëmë këqinë lojtari ri, jëmë bëhë direkt kapiten. E jo nga që jëmë super lojtarë, po thjesht që jëmë adaptu shumë shpejt. Nuk kanë qëmë shumë mendje hapër. Po pëse nuk vendose pra me mbyllë karjera në Shqipëri ose në Kosovë, por jashtë në Gjermanim duke të kemë mbyllë. Po, për në Shqipëri s'ka qenë asë jere opcion. Për në Shqipëri s'e kom pas asë dëshirë, asë andër, është për folë disa herë, por e përjetova Shqipërinë në mënyrë sportive me kombëtarën dhe e mbylla mirë me faqet barë dhe nuk doja të hapi një kapitull tjetër, të ri, se ndoshta përfundon me diçka, me nëjë diçka të keqe, nëjë performans të keqe. Kosova ka qenë opcion, gjithmonë, edhe ndoshta jam pak pishmonë ose jam pak... Jo pishmonë, sa është fjalla durë, por... Që nuk keni arë, nuk keni pasë tisë? Ti bashkan gjitës shkomtarës Kosovës? Kemi pasë besedime, po, ama ftesë, ofertë, sinqerë, zyrtare, jo. Sepse ka qenë edhe nga ekipet e Kosovës, nuk ka qenë realja, besoj, me morë mëgimi, me sjellë në kampionat Kosovar. Edhe për mu, andër, po, është një ide romantike, është një ide shumë e mirë, por nuk besoj që ishbo. Po, a vazhdojnë me pas ndo një kontakt me nga lojtarët nga kombëtarja Kosovës? Keni mitësime ndo njëri nga këta lojtarë? Po, të është në Kosovë, po ndrojnë lojtarë shumë shpejt. Në më thonë Milotin që e kemi pas, Rahmanin që e kemi pas, edhe mene skuadrës tonë, Hërlin Qalën, që e kemi pas me neve atë në Shqipëri. Po, faktikisht edhe Hërlindi ka qenë pjesë i kombëtarës Shqipërisë. Ka qenë me neve, dhe më thonë me Hërlindin, hapat e parë që i ka bo me kombëtarën tonë ka qenë me mund dhëmë, kemi pas shumë një shoqëri shumë të mirë, po iku në Kosovë dhe në harroj. Realisht ju ka përmend me një intervjistë, kur ka qenë para disa ditëve, këto ju ka përmend që keni qenë bashkëlojtarë dhe keni pas raporte shumë të mira, po miqësore. Dhe besoj që ishala takohemi, se kom pa më ati, më thonë drej, ka qenë shumë që në Kosovë, ajo është për momentin, kështu që besoj që do të keni mundësi edhe të takohenin. Besoj që ajo është i qikë ma i ri,
e të akon më lejmë rute të plaku. Pa tjetër, me sigurit të ashtë komën si dhe më napone këtë intervjist dhe pa tjetër po, që do të adresohet. Se kënësi. Apo nga të regon, cili ka qenë pendimi më i madhë që cilësoni pra për gjatë karierës, ndo një moment që ndoshta e kështë e këthy atë moment? Pendim nuk kam, sepse kam shumë shprejë se shumë besim të caktimi Zotit. Më fëndë gjithë ka që ka ndodhë, ka qenë për të mirën time. Kështu që e kom pranu me shumë dërim, por nëse kësha mundësi më bo diçka, me gjbo diçka, me bo si pas dëshirës time, kësha pa shumë dëshime për jetu, për shemblë baba Francën që kemi arritë. Se vëdiq një vit ma herët, dhe nuk e përjetoj, në thune ka pas e tha, ai shumë andër, shumë dëshirë, e ka dashë Shqipnin shumë, dhe me pas Shqipnin në atë kompeticion, pësoj që ishë këzu. Urojt, jetoni pra me kujtimet e ti. Atere, Mirgjema, apo nga të regon për gjatë karierës të ndë ke pas rasin të punosh edhe me shumë trajner të huaj dhe vendor, cilin e konsideroni si ma të doptin trajner që nuk keni pasur edhe raportet mira për gjatë përgaditjeve, stërvitore, ndeshjeve, apo që ka do qoftë? Wow, është përgjithsi shumë e madhe me cek, dikon që është i dopt. Dush me emra, kemi liru nga gotat, por ju nga përgjigja. Ja më duft, në është duhem, për besoj që treneri që u bosh ka këtar se e lash një skuadrë, është gjithë mund që ngell, në më thonë, me në mendime, me memorje të keqe, besoj që gjithë do treneri ka pa shumë të mira, shumë vërtytet të këqia, por besoj kë i fundit Shqipëris, kë reja ka qenë shumë eksperiencë, ka qenë shumë, ka pas një paracitjet mirë, ka pas skemat e mira, por besoj në aspektin njerëzorë, nuk e kemi që shumë mirë. Ama nuk e kisha të sekë si të ne i dobet, por në atë aspektin... Po, me ndonë që ju ka bu pa drejtësi? Jo, fare. Së kam qenë më letarë, mi e kështë që të drejtë. Keme ndosë me u largu. Po, jemi largu me faqet bardhë. Normalisht që këtë gjona besedohen me prezidentin, me të nejnë. Sepse nëse ka nevoj komtarja për letarja, nuk ja këthen shpinën këtë, më thonë. Kemi edhe një përgjësi edhe duhet më besedu me njerës të duhur. Po jemi rënë dakord. Edhe ka qenë kua pandemis, edhe kom qenë mosh 34 atër, 34-35 më do këtë. Êshtë kua me liru edhe vene për qunat ri, kemi shumë të qunat talentuar, kështu që. Gjithë që ka në regullë, por është të njeri fundit, kështu që për ceku, po i kërkoj shumë fali. Po në rrasë se tani ke një ofert nga komtarja Kosovës, a kështë mendu, a kështë shqirtu këtë ofert? Për me u bashkan gjitë e komtare Kosovës. Nuk e kisha pranu. Do të të ke hek dorë, po? Si lëtarë, jo se kisha pranu. Po ndo një pozit tjetër nëse kështë ofru? Po, një pozit tjetër, po, sepse ne ishë lëtarë, pësaj që gjithë do shqiptarë, është në shërbimin e popullit. Po, pa morë për asysh, a kam karjerën, se kom pas karjerën, pësaj që për gjithë ne është kënaci mu kontribu për popullin tonë, nështë edhe për suksetet e radhës, ama këmëllit për Shqipërinë, edhe ne jam shumë mirë njës ndaj federatës, ndaj Amando Dukës, që neve Kosovarve në një kohë që s'kemi pas këmëtare, nga ka dhanë mundësin me të rigu vlera tona, me të rigu cilësi tona, e kemi ndimu shumë këty në ngjyrave, edhe besoj që është, në më thonë, nga mirë njës, njërja nga Shqipëria, nuk e kisha më këtë hapë. Nuk e kisha më ardhe, me thonë, atëre po të presim si selektor të arshëm, se jo. Edhe topat, për shemë, më imi fry, për shemë, ose më imi bërë dhe dhe vogër. Dhe shka me kontribu pa tjetër që po. Tjesht, nuk e tentujem gjithë mund këto gjonat në Sipër. Po, nga jeta personale, do të në rëfesh dhe shka, me qenë se jeni për hirtë parë këto në radio-televizionin duka gjeni. Kemi ndo një gjithë të re, presim ndo një gjithë të re. Po, të më thonë, jetë ashtë jelë gjithë mund gjonat reja, asë i herë nuk mund të përgadisemi për gjonat që ndodhin. Por, unë jam njëri thjesht, nuk jam spektakular, dhe më thonë, asgjë nuk ndodhë jashtë kornizave. Më ndodhë në gjë, por dej tani nuk ka asgjë për të nëmërë. E mirë, atërë së po të ngucim të kjo pjesa ma te, përse po e shohëm që po e zitan me u përgjith. Ja, duhet gjithmonë me bisedu me nane njëherë, pas ta e mi shfaqë gjallat. A nana, duhet me ta aprovo. Nana është kapitanët e njëve, kështë. Mirgjem, tash po këthemi pak po flasim dhe për këta lojtarët e ri, pra lojtarët e Superligës, pastaj edhe të skuadra aftira. A me ndonë që tani më kanë më të letë edhe të deportojnë edhe të shkojnë jashtë vendit, të promovohën në mënyrë më të letë me qenë se tash edhe rjetë socialën, ndoshta ja kanë kryuat hapsiren? Unë e përsoj që në përgjësi,
është boj qik ma let me arrit po, nështë anaj kontrat. Suksese, ndo është ta po. Tash, une nuk e kisha cilcu një kontrat profesionale si sukses. Suksesi është kër bukur i bërë 35, 36, 37 dhe e vu vinë edhe thu i bëra 500 ndeshje, 200 ndeshje, bërë shërbeva popullit federatës, u kualifikuun për shemëll, me cilcu suksesin me 20, 22, 23, së është suksesaj. Dhe më thonë, shumë lojtarë e arriti një kontratë, por me majtë nivelin, po. Me shumë vite, ajo është quhet sukses sportiv. Nështë në ka pikpamja tifozit, nështë a quhet sukses që peshoj lojtarën të lujtë, në fush. Po, po me krasi me kohën e juj dhe tani, mendon që kanë ma shumë përparësi. Ju ofrohet kontrata ma letë, po. Sepse është bon sporti ma komercial. Është diçka që një lojtar që është me vlerë zero, edhe futet dy herë me bën një ndeshje, i ngritet vlefta, shitet më lart. Kështu që nuk është gjithmonë cilësia që vendos që kush lozë, kush kështu. Kështu që këtë aspekt besoj që kanë i çik më lehtë, ama prapë se prapë janë në shumë presion, konkurrencë kanë shumë të madhe. Tash për në Kosovë nuk mund të vlerësoj shumë mirë, por për neve në Gjermani që kemi edhe atje shumë shqiptar, është konkurenca shumë e madhe, por ndo njëherë është që kjo suksesi që e quin sukses pa qenë sukses hiq në krasim e qka mund të arrisin, ajo pak shumë nëzitohen disa herë. Po, a ke kome për cilë ndo njëherë Superligën e Kosovës, pra futbolin kosovar? E për cilën disa herë, po nuk është që jam tifoz i rregullt, asi i Superligës të Kosovës, asi i Shqipërisë, asi i Bundesligës, asi i Premier Ligës, dhe më thonë gjonat pas ke lënë futbolin, kështu pas ke vendosur. Është një fazë tjetër jetës. Domethënë është mirë më shkëput për disa kohë, për azjarri më ringjall prap. Domethënë nuk është që duhet mund, por nuk përsoj që duhet mund nxitu. Duhet më zhvillu prap një pasion për një detyrë tjetër. Dhe pi fushës në fush, e më qenë tifoz i përditshëm çdo ndeshjes, nuk përsoj që e shën ndeshjen më mirë. Turnier do të më tërhiq pak për mi pa gjonat ma kjartë. Për mu përcaktu edhe mi pa mandi me nisionim tjetër. Mirgem, nuk po të marim atë i për kogjës e se të falimdrojmë shumë që ishe pjesë e kësa interviste, me qenë se ishe edhe për hirtë parë pra në një televizion kosovar. Falimderit dhe të urojmë shumë sukses edhe në vazhdimësi. Falimderit, ishe knaqësi. Të presim si trajner. Shumë falimderit, ishe knaqësi. Falimderit.